Zonja dhe zotënj, ju përshëndes, mirë se vini në këtë edicion informativ. Në Kosovë mbahen sot zgjedhjet lokale për 38 komunat e vendit, përfshirë edhe ato me shumicë serbe. Gara më e fortë është për Prishtinën, ku kreu aktual Përparim Rama nga LDK kërkon një mandat të dytë. Kosova i drejtohet sot kutive të votimit për të zgjedhur kryetaret dhe anëtarët e 38 komunave të vendit, përfshirë edhe ato me shumicë serbe në veri. Të drejtë vote kanë 2.069.098 votues brenda vendit, ndërsa rreth 44.000 votues u regjistruan për të votuar jashtë vendit. Procesi i votimit ka nisur në orën 7 dhe pritet të mbyllet në orën 19. Në këto zgjedhje marrin pjesë gjithsej 93 subjekte politike, 32 parti politike, 2 koalicione, 32 iniciativa qytetare dhe 27 kandidatë të pavarur. Numri i përgjithshëm i kandidatëve të certifikuar është 5.624, prej tyre 205 për kryetar komunash dhe 5.419 për kuvendet komunale. Ndërkaq, votues të rinj janë 33.520, ndërsa 26.654 janë 18 vjeçar që votojnë për herë të parë. Zgjedhjet lokale të 12 tetorit në 38 komuna të Kosovës zhvillohen në një klim të tensionuar politike, me kuvendin e konstituuar vetëm pas disa muajsh përpjekje dhe me qeverinë që ende nuk është votuar në parlament. Prishtina ka 10 kandidat për kryetar të komunës. Kryetari aktual i Bashkisë së Kryeqytetit të Kosovës, Përparim Rama nga radhët e LDK-s, po kërkon një mandat të dytë, ndërsa përballet me kandidatin e vetvendosjes Hajrullah Çekun, kandidatin e PDK-s Uran Ismaili apo kandidaten e PSD-s Besa Shahini. Në pjesën veriore të Kosovës të banuar me shumicë serbe, zgjedhjet do të zhvillohen në një realitet tjetër politik. Në më shumë se 2 vitet e fundit, 4 komunat në ato zonë u zgjodhën nga kryetarët shqiptar pasi përfaqësuesit e listës serbe në nëntor të vitit 2022 dhanë dorëheqje nga institucionet e Kosovës, si reagim ndaj vendimit të autoriteteve për të hequr targat serbe të automjeteve. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, teksa hodhi votën e saj për zgjedhjet lokale, theksoi se institucionet e Kosovës do të bëjnë gjithçka për të garantuar të drejtën e votës për të gjithë qytetarët, duke përsëritur se Serbia ka tentuar vazhdimisht të ndërhyrë në proceset zgjedhore në Kosovë, ndërsa kryeministri Kurti i bëri thirrje të gjithë qytetarëve të shfrytëzojnë të drejtën e votës. Sot është një ditë e rëndësishme për demokracinë e vendit tonë, dhe sa më masive pjesëmarrja në procese zgjedhore, sa më i rregullt dhe i lirë procesi zgjedhor, aq më e fortë do të jetë edhe demokracia jonë. I uroj suksese të gjithë atyre që po marrin pjesë në këto zgjedhje, por mbi të gjitha shpresoj që ky të jetë një proces me rezultate që do të jenë në të mirë të qytetarëve tonë. Siç e dini, vazhdimisht Serbia ka ndërhyrë në proceset zgjedhore në Kosovë. Ne natyrshëm që me institucionet tona të sigurisë do të bëjmë çmos që të gjithë qytetarëve, përfshi edhe atyre në veri, t'ju garantohet e drejta e lirisë në votë. Megjithatë, shpresoj që pas raportuesit të Parlamentit Evropian për Kosovën, të kemi edhe më shumë institucione ndërkombëtare dhe më shumë përfaqësues ndërkombëtar që do të reagojnë dhe do të ndërmarrin masa për këto shkelje flagrante të së drejtës ndërkombëtare nga ana e Serbisë, që përfshin edhe ndërhyrjen e drejtë për drejtë në proceset zgjedhore të një shteti tjetër dhe në këtë rast të Republikës së Kosovës, duke shfrytzuar metoda të ndryshme, përfshi edhe metoda kriminale për këto ndërhyrje. Sot është një ditë shumë e rëndësishme. Votojmë për të vendosur për 4 vite të ardhshme në komunat tona, për qerdhen, për shkollën, për ujin, për shëndetin, për shërbimet dhe për infrastrukturat në lagjet e qyteteve dhe fshatrave ku jetojmë. Përveç se qytetarët e Republikës Kosovës, jemi edhe banor të komunës, prandaj ftoj të gjithë qytetarët pa dallim që ta përdorin mundësinë, ta shfrytëzojnë të drejtën, të bëhen hizëtar në zgjidhjen e problemeve që kanë për t'i plotësuar nevojat e tyre. Gëzuar. Rezultatet e zgjedhjeve lokale pritet të përdoren si mjet pozicionimi për partitë në nivel kombëtar, shprehen analistët në Kosovë. Sipas tyre,
Kjo është më e dukshme për garën në Prishtinë, që shihet si barometër politik, por një garë mjaft e rëndësishme konsiderohet edhe ajo në Mitrovicën e Veriut. Ndonse ngërçi politik për krijimin e qeverisë së re të Kosovës nuk pritet të ndikojë drejt për drejt në zgjedhjet lokale, rezultatet do të përdoren si mjet pozicionimi për partitë në nivel kombëtar. Sipas analistëve, kjo është veçanërisht e dukshme në garën për Prishtinën, që shihet si barometër politik, njofton Radio Europa e Lirë. Prishtina është vendi i përmbysjeve ndërmjet LDK-s dhe vetvendosjes. Tashmë ka hyrë në garë mjaft mirë edhe Partia Demokratike e Kosovës. Vlerëson Rahman Paçarizi, profesor në Departamentin e Gazetarisë në Universitetin e Prishtinës. Ai shton se balotazhi i pritshëm mund të ndikojë edhe në krijimin e aleancave të reja politike, që mund të reflektohen më pas në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Një tjetër njohës i çështjeve politike në Kosovë, Agon Maliqi, gjithashtu e sheh garën për kryeqytetin si një test politik që mund të përcaktojë kursin e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Zakonisht në Prishtinë, në një farë forme, shfaqen tendencat e para ose shenjat e kursit më të gjerë kombëtar, thekson ai. Një tjetër garë e rëndësishme është ajo në Mitrovicën e Jugut, për shkak se i gjithë fokusi i qeverisë së Kurtit ka qenë te veriu i Kosovës në këtë mandat. Analistët pajtohen se qeveria në detyre e Albin Kurtit ka bërë lëvizje me ngjyrime elektorale gjatë javëve të fundit, përfshirë edhe vendimin për subvencionimin e të gjithë studentëve me nga 100 euro. Këto veprime, sipas tyre, mund të kenë ndikim në klimën e votimit, por jo domosdoshmërisht në rezultatin përfundimtar. Mirë, në këto momente për diskutuar për zgjedhjet lokale në Kosovë, kam një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Bedri Elezi nga atje për të marrë edhe klimën, atmosferën e zgjedhjeve. Paraprakë deri në këto momente ora shënon 11:09 minuta, deri në orën 19 zgjat i gjithë procesi i votimit në të gjitha komunat. Janë 38 komuna në Kosovë, përfshirë edhe komunat me shumicë serbe. Zoti Elezi, përshëndes. Gjithashtu përshëndetje. Si është zgjuar Kosova sot, si është klima në këto zgjedhje dhe do doja të dija edhe ndoshta të dhënat për sa i përket votuesve deri në këto momente, nëse ka të dhëna nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Po, fande sot në Kosovë kemi dy festa. Fillimisht festa më e madhe është fitoria kombëtare shqiptare kundrejt Serbisë, urime të gjithë shqiptarëve në të gjitha trojet, qofshin është troje shqiptare apo dhe në vendet të ndryshme perëndimore. Dhe festa e dytë është sigurisht dita e zgjedhjeve. E them fest për shkak se është një mundësi që qytetarët e Republikës Kosovës të drejtojnë kutive të votimit për të zgjedhur përfaqësues të tyre në asambletë komunale si dhe kryetarë të komunave. Padyshim që Kosova ka kriju një përvojë se përket organizimit të zgjedhjeve dhe të gjitha vendvotimet janë hapur në kohë, të parapara në orën 7 dhe se gjithçka ka qenë në vendin e duhur dhe konform detyra dhe përgjegjësive që kanë përfaqësuesit konkret duke u nisur qendrave vendvotimeve deri tek organizimet që lidhen me mbarvajtjen e zgjedhjeve. Ajo që dua të theksoj është fakti se institucionet e Republikës Kosovës, përkatësisht Policia e Kosovës, ka angazhu 6500 zyrtar policor, të cilët do të janë të gatshëm për të organizuar siguri në të gjitha zonat dhe vendvotimet, pavarësisht domethënë etnive që janë apo do të votojnë ato pjesë. Gjithashtu, Prokuria e Shtetit ka angazhuar 100 prokuror, të cilët do të garantojnë çështjet e ndjekjes penale për të gjithë personat eventualisht që do të kryejnë veprën penale të përdorimit të procesit zgjedhor për çështje qoftë të keq përdorimeve të caktuara apo edhe problemet që lidhen me ekspozimin e rrezikut apo çështjet që lidhen me Zoti Elezi, ju si ekspert sigurie, 100 prokuror të angazhuar në këto zgjedhje lokale, a e shikoni të nevojshme dhe çfarë parashikohet të ndodh? Kryesisht në vendet me shumicë serbe dhe i referohemi edhe deklaratës së zonjës Osmani pak minuta më përpara, ajo tha që Serbia ka tentuar vazhdimisht të ndërhyjë në proceset dhe në këtë proces. Në fakt ka pas një ndërhyrje gjatë fushatës elektorale ku
Beogradi zyrtar brenda teritorit të Kosovës ka bërë oferta pune, sidomos në pjesën e shëndetësisë. Deri në këtë orë të mëngjesit nuk kemi parë ndonjë ndërhyrje nga Beogradi zyrtar në çështjet teknike që lidhen me aspektin zgjedhor. Ndoshta do të ketë ndikime të tyre përmes presionit që do të ushtrohet tek qytetarët e Serbë atje për të votuar listën sërbske. Pamni parregullsi e cila është evidentuar dhe tani është çështje diskutimi brenda ditës së sotme, votimi në mënyrë të organizuar ku lista sërbska kishte detyruar qytetarët serb të asaj pjese që dëshmojnë me pamjet e tyre pjesëmarrje fizike dhe votim mund të themi çështjen e votimit për listën sërbska. Kjo është një shqetësim që e ke fjalën për fotografimin e votës? Jo, deri më tani nuk kemi ndonjë informacion që është bërë ndonjë dëshmi, por kanë dalë të organizuar për të votuar, çka do të thotë se bjen kundërshtim me normativat se përket zgjedhjeve në Kosovë dhe është bërë një lloj mund të them një lloj presioni tek qytetarët për të parë që ato kanë marrë pjesë dhe në një farë forme për të monitoruar procesi i votimit apo mund të themi votimi i tyre nga persona të caktuar të cilët kanë marrë detyrë për mi mbikëqyr gjithë qytetarët serbë që do të shkojnë tek kutitë votimit dhe të sigurohen që ata kanë votuar. Kjo është një problem që ndoshta tek komuniteti serb ka qenë në të kaluarën, vota në mënyrë të organizuar është e ndaluar me rregulloret e procesit të votimit në Kosovë dhe është një shkelje që besoj që do të trajtohet nga prokuria e shtetit dhe organet kompetente. Duhet pikërisht të ndërhyet nga jashtë për të stabilizuar gjendjen së brendshme në Kosovë? Në fakt, në raste të tilla kur mendohet se mund të ketë skalim status sigurisë, padyshim që duhet të ketë koncentrim edhe të angazhimeve ndërkombëtare. Ka pasur, e keni parë që është një fokus i jashtëzakonshëm i forcave ndërkombëtare në veri ku po mbahen zgjedhjet, duke i monitoruar ato dhe duke qenë në gjendje gatishmërie në rast të skalimit të situatës. Nuk ka ndonjë sinjal apo ndonjë indicje që eventualisht do të kemi ndonjë skalim. Siç thashë më parë, mund të kemi ndonjë angazhim të instrumentit shtetëror të Serbisë për të përdorur mekanizmin e saj brenda katër komuna me shumicë serbe për të detyruar ata që dalin dhe votojnë në listën sërbska. Nuk e di nëse do të kemi mundësi që të evidentojmë në raste të ku ndonjë qytetar ka qenë i detyruar të votojë për listën sërbska, por që kjo mbetet në kuadër të angazhimeve që ka prokuria e shtetit dhe policia e Kosovës për të evidentuar e më pas për të ndjekur penalisht të gjitha ata persona të cilët eventualisht do të detyrojnë qytetarët për votuar kundrejt vullnetit të tyre. Po shikoja pak Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që nuk ka ende rezultatet paraprake të pjesëmarrjes, nuk e di mediat në Kosovë çfarë deklarojnë për sa i përket pjesëmarrjes, është më e ulët, është më lartë, është stabil, është për të krahasuar edhe me vitet e kaluara. Në fakt, në bazë të komunikimeve që kemi me gjitha zonat në teren, ne kemi komunikime të vazhdueshme, numri është standard, dikon ka arrit rreth 8% deri më tani. 8% deri më tani. Po deri rreth 8% pjesëmarrës në këto zgjedhje është normale sepse koncentrimi i votuesve zakonisht është në mes ditës dhe pas dite, por nga mund të themi nga përvoja të kaluara, është një numër i njëjtë pjesëmarrësish apo mund të themi një lloj standardi që është zbatuar edhe në kaluar se përket numrit të pjesëmarrësve. Zakonisht KQZ-ja në pas orës 19 ban update të sistemin e pjesëmarrjes në votime, por zakonisht është me 2 orë vonesë dhe kjo ka qenë një praktikë të kaluar për shkak të menaxhimit të vendosjes dhënave në sistem dhe publikimit të tyre. Zakonisht neve kemi pasur me vonesë numrin e pjesëmarrësve në procesin zgjedhor. Dhe ndërkohë Prishtina dhe Mitrovica e Veriut, për diskutim që janë 2 nga vendet ku gara është tepër e nxehtë, si e shikon Prishtinën fillimisht, më pas kalojmë një koment edhe për sa i përket Mitrovicës së Veriut. Pikërisht janë të 2 burime, mund të themi, diskutimit se përket këtij procesi zgjedhor. Prishtina për shkak se do të bëj atë lloj sinjalizimin e pushtetit tashëm në Kosovë, pushteti që do të fitohet në Prishtinë është një lloj, mund të themi, një lloj mesazhi i qartë se cili subjekt politik
do të ketë mundësi që të udhëheq me Kosovën të ardhmen, me qeverinë e Kosovës, kam fjalën në zgjedhjet e ardhshme kur do që të organizohen, dhe gjithashtu veriu është me interes për shkak se në të kaluarën kemi pasur 4 kryetarë komunash nga komuniteti shqiptar për shkak mos pjesëmarrjes së serbëve në këto zgjedhje, dhe presim që në këto zgjedhje të jetë ndryshim, sepse pjesëmarrja e qytetarëve serbë në atë zonë padyshim që do të jetë ajo që mund sfidoj pjesëmarrjen e qytetarëve shqiptar, nga se dihet numri i qytetarëve me vendbanim në 4 komunat me shumicë serbe dhe dihet numri i qytetarëve serbë në atë pjesë. Në të kaluarën thjesht bojkoti i serbëve për të mos marrë pjesë në zgjedhjet lokale kishte mundësuar që kryetarët e komunave të zgjedhen nga komuniteti shqiptar subjekte politike të cilat kishin ngaruar në të zgjedhje, dhe nuk presim që e njëjta gjë do të ndodhë në të zgjedhje, dhe kjo do të ndikojë në drejt për drejtë në subjektin që udhëheq me qeverinë e Republikës Kosovës, lëvizjeve vendose, sepse e njëjta ka përdor, domethënë në vazhdimsi veriun si një fitore të tyre, madje duke instaluar edhe kryetar shqiptar, duke quajtur edhe historike këtë çështje. 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës, Mitrovica e Veriut, Leposaviqi, Zvečani, Zubin Potoku, janë drejtuar nga shqiptar deri në këto momente, dhe nuk e di në gjykimin tuaj çfarë pritet të ndodhë këtë vit. Për shkak të dorëheqjes së kandidatëve serb në momentin që pati një ngërç në këto zona. Deri në përfundim të zgjedhjeve, ku do të përcaktohet se kush do të jenë fituesit, dhe derisa të konfirmohet apo certifikohen kryetarët e komunave, do të udhëheqet nga shqiptarët, dhe ne sigurisht që presim që do të ndryshohet situata atje, si thashë më parë, për shkak të numrit të koncentruar të banorëve nga komuniteti serb në atë pjesë. Dihet saktësisht se si është organizuar dhe se si ndodh në komuna të tilla, dhe thashë edhe një herë ishin 4 kryetarë komunash nga komuniteti shqiptar thjesht për shkak të bojkotimit të zgjedhjeve në zgjedhjet e kaluara lokale nga vetë komuniteti serb atje. Ndërkohë votuan edhe qytetarët në diasporë të Kosovës. Si ishte procesi? Është mbyllur ditën e djeshme, ndoshta detaje për sa i përket përqindjes së votuesve nga diaspora, edhe a pati problematika të reflektuara, të paktën deri në këtë moment nga informacionet që ju keni? Po, në fakt edhe ky standard i Kosova ka zbatuar, apo mund të themi po zbaton këtë standardin e mundësisë krijimit kushteve për të votuar edhe qytetarët e saj jashtë territorit të Republikës Kosovës nga diaspora apo vendet perëndimore, dhe në fakt deri më tani nuk është regjistruar ndonjë parregullsi ose ndonjë shkelje në lidhje me angazhimin e qytetarëve të Republikës Kosovës që jetojnë jashtë vendit, qoftë ata që kanë vendbanim përkohshëm apo ato vendbanim përhershëm, një mundësi që realisht duhet të ofrohet e çdo qytetarit për pasur mundësi që të njëjtit të ushtrojnë të drejtën e votës, e cila mundsohet vetëm një herë në 4 vite, qoftë në ato zgjedhje lokale dhe parlamentare. Nuk dihet për momentin, mund të themi, numri i pjesëmarrjes së këtyre qytetarëve jashtë vendit në këto zgjedhje, dhe nuk mund të spekulojmë për faktin që nuk ka të dhëna publike dhe nuk kemi pasur mundësi që të kemi informacione nga tereni në lidhje me pjesëmarrjen, nga se votimi është bërë me postë, dhe është e vështirë që është herët ndoshta për të dhënë dhe për të dalë në shifra, pa diskutim. Është mbyllur, dhe besoj që KQD-ja tani më do të sistemojë të gjitha të dhënat në websajtin e saj apo në sistemin elektronik, dhe do të kemi të dhënat e sakta edhe për pjesëmarrjen e qytetarëve shqiptarë të Kosovës, të cilët jetojnë jashtë Kosovës në vende të ndryshme, qoftë me punë të ndryshme apo dhe që kanë vendbanime të përkohshme apo të përhershme, nga se dihet që një numër i madh i qytetarëve jetojnë jashtë vendit. E megjithatë, konteksti politik në Kosovë nuk është ndoshta aq i favorshëm në zhvillimin e zgjedhjeve lokale që për zgjedhjeve vendore në 9 shkurt të këtij viti. Si e gjen Kosovën këto zgjedhje, dhe cili është komenti juaj pikërisht për situatën e ndërlikuar tek gërçi institucional deri te konstituimi i kuvendit, që deri para pak ditësh është zgjedhur edhe i fundit? Siguria politike në Kosovë është e rënduar, mjaft e lënduar, dhe është njëri ndër problemet kryesore që po e sfidon Kosovën që nga mbajtja e zgjedhjeve parlamentare. Mungesa e gatishmërisë subjekteve politike për të krijuar institucione të qeverisë, sepse kemi një fat mirë që tani më kuvendi është konstituuar, legjislacioni është në funksion, dhe do të kemi mundësi për nxjerrjen e vendimeve, ndryshimit ligjeve apo çështje që lidhen me
angazhimet konkrete të normativave juridike në Kosovë janë në mundësi dhe ndoshta do të kemi minimalisht mundësinë e përjashtimit të problemeve që lidhen me buxhetin për vitin 2026. Ajo që pritet është që është shumë me interes që nga dje ka filluar rrjedhja afatit të ligjor për propozimin e kandidatëve të qeverisë nga partia fituese në këtë zgjedhje që është Lëvizja Vetëvendosje. Është ka filluar mund të themi numërimi dhe kjo është një sinjal pozitiv se në rast se Vetëvendosja nuk do të ketë mundësi që ta propozoj një qeveri e cila do të marrë mbështetjen e shumicës së deputetëve të Kuvendit të Kosovës, do të kemi mundësi që e njëjta gjë i drejtohet edhe subjektit dytë politik Kosovë që është këtë rast Partia Demokratike dhe në rast se edhe njëjta dështona, atëherë padyshim që Shtati i Republikës së Kosovës do t'i drejtohen sërish kutive të votimit për të përzgjedhur mund të themi përfaqësuesit e tyre në Kuvendin e Arshëm të Kosovës. Duket që më shumë jemi afër zgjedhjeve se sa afër zgjidhjes ndërshit politik, nga se nuk ka sinjale që subjektet politike në Kosovë të kenë gjuhë përbashkët sa i përket të çështjes së qeverisë për 4 vite të ardhshme. Në fakt, LDG-ja ishte ajo e cila reflektoi duke mundsuar zgjedhjen e nënkretarit nga Komiteti Serb të Kuvendit të Kosovës, e cila e zhbllokoi procesin e bllokuar të legislaturës së Kosovë dhe dha një sinjal që nëse do të ketë mundësi që të kemi eventualisht zgjedhje të reja apo edhe një marrëveshje politike mes subjekteve për të qeverisur 4 vite të ardhshme. Dhe duke rikthyer edhe një herë retorikës nacionale që ka shpërdorur gjatë gjithë vitit, ndoshta kryesisht për vendet me shumicë serbe, si do të ndikojë kjo retorike përdorur edhe në qasjen drejt votimit, drejt zgjedhjes, edhe kandidatët do duhet të bashkëpunojnë në plan afatgjat, ndryshe nga zgjedhjet vendore, kryetarët do të kenë një bashkëpunim më të ngushtë me njëri tjetrin? Kjo është një ndër problemet kryesore se përket çështjes retorikës apo mund të themi narrativës në kuptimin politik në Kosovë, sepse siç e keni parë ka pas një lloj përplasje çështjeve të natyrës ndërretnike në Kosovë dhe çështje që lidhen me politikën. Do të kemi, siç thash më parë, ndoshta ardhen e kryet e komunave me shumicë serbe nga komuniteti serb, sidomos nga lista serbe, e cila duket që është mjaft e acaruar, sidomos pas statut së fundit të krijuar ku e njëjta përkundër faktit që është fituese e zgjedhjeve nga komuniteti serb, nuk ka arritur që të marrë udhëheqjen e pozitës apo nuk arritur të marrë pozitën e kryetarit të Kuvendit të Kosovës dhe padyshim që ky fakt do të shkaktoj edhe tensione në tarmën në mes qeverisës lokale dhe qeverisës qendrore, në rast se Vetëvendosja do të vazhdojë që të udhëheqë tutje me qeverinë e Republikës së Kosovës. Ju e dini që lista srpska është njëra ndër subjektet politike e cila nga Vetëvendosja shihet si organizatë terroriste, edhe pse e njëjta nuk u shpollur deri më tani apo nuk ka ndonjë angazhim zbatimit ligjit nga prokuroria e shtetit apo institucione tjera për ta konstatuar si një organizatë terroriste, por që Vetëvendosja të tillë e konsiderohet dhe me këtë arsye edhe nuk kishte votuar në për zgjedhjen e kryetarit nga lista serbe. Prandaj është një problem që ndoshta do ta prej Kosovën tonë, dhe që ne shpresojmë që të zgjedhen çështet përmes formave të dialogut, forma diplomatike dhe në asnjë mënyrë të përdoret ka pasur një retorik të ashpër nga kandidatët, të paktën në gjykimin tim, po do doja opinionin tuaj, ka qenë një retorik e qetë, ndryshe nga çfarë jemi mësuar apo pritshmëritë që mund të kishim ndërtuar? Në fakt, këto janë zgjedhje të para ku nuk kemi pasur një retorikë apo një gjuhë të ashpër kundër kandidatëve, ka qenë një garë korrekte, një fushatë të thënë të drejtën për ta marrë si model vendet siç është Shqipëria apo vendet ballkanike, se si realisht duhet garohet, duke i ofruar qytetarëve programet politike, ekonomike, sociale të tjera dhe në asnjë mënyrë duke u marrur me gjuhën e urrejtjes, sepse urrejtja sjell vetëm probleme natyrën e sigurisë dhe është vetë jo siguria. Gjuha e nxitjes së urrejtjes o jo siguri dhe besoj që të gjithë kandidatët në këtë zgjedhje e kanë parë që është shumë e nevojshme neve të kemi prioritetin kryesor sigurinë dhe keni parë që në fushatat komunale për herë të parë është folur më shumë për çështjet e sigurisë sa të kaluar. Siguria mund të jetë një prioritet, por siguria mund të jetë edhe një mjet për të bërë fushat, për artikulime më të ndezura gjatë fushatës, apo jo? Mund të përdoret.
Padyshim që është njëra ndër kampionet që është përdorur në këtë fushat dhe se siç duket subjekt politike e kanë parë si një kampion të rëndësishëm në futjen e programeve të tyre zgjedhore për të bindur qytetarët e vendeve ku ata do të kërkojnë votat, qyteteve ku ata po kërkojnë vota për të siguruar edhe një mandat apo për të zgjedhur një mandat të ri. Dhe një aspekt tjetër i rëndësishëm që ka tërhequr edhe vëmendjen e organizatave të shoqërisë civile është përfaqësimi gjinor. Nga 206 kandidat për kryetar komunash, vetëm 20 prej tyre janë gra, zoti Elezi. Nuk e di si është parë kjo në Kosovë dhe çfarë tregon kjo për përfaqësimin gjinor. Tepër të rëndësishëm, që duhet ishte respektuar, por pastaj kjo mbetet për të diskutuar mes nesh këtu. Ndoshta kjo është shqetësimi kryesor që unë personalisht e kam për çështjen e zgjedhjeve në Kosovë. Të jemi të sinqertë, është dëshmuar se gratë janë menaxhere më të mira në përgjithësi dhe kemi pasur performancë të jashtëzakonshme të grave në udhëheqjen komunale pa dhe qeverise. Unë jam i befasuar se si në këto zgjedhje kemi një pjesëmarrje tëlt, përfaqësim tëlt të gjinisë femërore, edhe përkundër faktit që është krijuar një lloj standardi në Kosovë që minimalisht të jetë 30% pjesëmarrja e grave në garën zgjedhore dhe disi edhe në këto zgjedhje është dëshmuar që nuk ka një mund të themi një ndarje të barabartë në çështjen e dhënies së përgjegjësive në qeverisje komunale për gratë. Unë kujtoj që neve duhet të mendojmë fokus të kemi mund të themi një angazhim më të fuqishëm të gruas në qeverisjen lokale, po edhe të qendrore dhe sidomos në qeverisjen komunale, sepse janë gratë ata të cilat deri më tani e kanë dhënë mund të themi kontributin më të madh të mundshëm sa i përket çështjeve në përgjithësi qoftë sigurisë ekonomike, sociale të tjera. Prandaj unë e shoh gruan si një faktor të rëndësishëm në Kosovë, e që në fakt duhet shfrytëzoj nga rasti të kërkoj që të gjithë të shohemi nënat tona, motrat tona, gratë tona si udhëheqëse lokale, besoni që do të jetë. Mua më pëlqen mesazhi juaj zoti Elezi, po nga ana tjetër më shqetëson kjo që ka ndodhur, kështu që do doja një koment për sa i përket asaj që vjen si rezultati mos përfaqësimit nga ana e barazisë gjinore. Në fakt po, sigurisht që është evidente mos përfaqësimi i gjinisë femërore në qeverisjen komunale, sepse gratë jemi të sinqertë janë më pak të korruptuara, janë më pak të ndikuara. A i friksohen situatës aktuale politike në Kosovë dhe ngërçeve që ka krijuar, sigurisë dhe gjithçka e tjetër, apo nuk ka lidhje me këtë? Nuk kisha mund të ndërlidh, por unë mendoj se thjesht gruaja në Kosovë do të ishte njëri ndër qelëset e sukseseve dhe mund të jetë një kampion shumë i rëndësishëm në të ardhmen evropiane që Kosova pretendon. Kemi pas gra udhëheqëse në Republikën e Kosovës, kemi gra të cilat kanë dëshmuar vërtet se japin kontributin maksimal dhe mundësia që atë të jenë mund të jenë të ndikuara ashtu më pak. Mirë, se duket sikur po e trajtoj më shumë se ç'duhet të pjesën e grave, se jam grua vetë dhe ndoshta mund të marrë një interpretim deri në këtë moment dhe për ta mbyllur bisedën së bashku, të paktën sipas informacioneve që japin mediat në Kosovë, ato zyrtare, mbi 149.000 qytetarë kanë votuar deri më tani në Kosovë. Urojmë të jetë një proces i qetë, pa problematika dhe të shkojë sa më mbar ky proces tek ju. Faleminderit shumë urimit qytetar për zgjedhjet lokale në Kosovë. Faleminderit zoti Elezi, mbyllim kështu komunikimin me zotin Bedri Elezi nga Kosova. Diskutuam për sa i përket zgjedhjeve lokale, do të kemi të tjera lidhje direkte dhe komente në studio, teksa ne do të shkojmë në këto momente në publicitet, rikthehemi pas pak.